vlezër dhe motra. Herë pas here shfaqen njerëz të cilët pretendojnë se dinë diçka më shumë se sa tjerët, ose janë më të mençur se sa tjerët. Ndërkohë që Ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam u bë 15 sheku që ecën në një rrugë që e ka vizituar këtë rrugë vetë Muhamedi sallallahu alaihi shfaqin njerëz herë pas here të çuditshëm o vëllezër dhe motra. Edhe duhet jemi të kujdesshëm të ruajmë fëmijët tanë, të ruajmë familjet tona nga këta njerëz. Për këtyn e njerëzve të çuditshëm që shfaqen janë ata të cilët mohojnë hadithin e pejgamberit alayhisalatu sallam dhe ne këtë temë kemi trajtuar shumë, por dua të jap një mesazh tjetër. Mohojnë hadithin e pejgamberit alayhisalatu sallam. Mohimi i hadithit të pejgamberit alayhisalatu sallam, pra i traditës profetike, është mohim i Kur'anit. Dhe unë inshallah taala do të trajtoj këtë në një hutbë të veçantë, pse ai njeri që nuk pranon hadithin është mohues i Kuranit, po do të jetë një moment tjetër inshallah taala. Mirë, po duke qenë se kjo është një kockë e madhe që njerëzit nuk e hajnë dot, dhe në momentin që shohin një anonim i cili thotë jo vetëm Kurani dhe hadithi, më njëherë njerëzit i veniksin përveç tiktokistave. Tiktokistat sprovohen me çdo njeri që le. Po flasim për njerëzit normal, muslimanë normal, në momentin që hasin një figurë anonime që thotë s'ka hadith, s'pranojmë hadithin, po vetëm Kur'anin, i vjen X-i, mbaroi historia e tij. Për sa i përket neve muslimanëve. Çfarë bën tipa të tillë apo të ngjashëm me të? I bien dietarëve të hadithit. Gjatë gjithë kohës gjejmë sulm ndaj Imam Buhariut. Mbarojnë me Buhariun, ja fillojnë me Muslimin. Mbarojnë me Muslimin, ja fillojnë me Abu Daudin. Mbarojnë me Abu Daudin, ja fillojnë me Tirmidhiun. Mbarojnë me Tirmidhiun, ja e kështu me radhë. Pse? Sepse kocka spranoj hadithin, sahet. Jo, po Imam Buhariu si i mblodhi, ka i mblodhi. Kur dëgjoj atë të çmendur anun, që thoshte, Buhariu thoshte ka qenë një magjistar i madh. O Zot i madh. Ka qenë një magjistar i madh, thoshte pers. Edhe nga që magjitet, o Zotin, më la ila ila, nga që magjitet ti dilshin vazhdimisht dhe i gjenta i gjitha gjonët që do të notrin, pasha Allah, në, e kam në gjume me veshtë e mi, nuk është se ma tha njoni, se ja ka thonë njoni, e kam të inqizume. Edhe tha, muslimon, tha, nga që magjitet ti, tha, ishin, i besojshin, edhe që thoshta, i avun një libri emin Buhariu, o Zot. Buhariu është, do të thonë, një personalitet i njohur, dihet ku ka jetu, si ka jetu, kush janë profesorët e tij, kush janë nxënësit e tij, si e ka marr hadithin, si e ka shkruar hadithin etj. Jeta e tij është mrekullinë vete. Vjen një moment tjetër i bin tjetrit etj. Kështu me radhë. Synimi i tyre nuk është Buhariu si person, po synimi i tyre është hadithi i pejgamberit alayhisalatu sallam. Apo një kategori tjetër e çuditshme. Për atyne që i adhrojnë kryesat, për atyne që fluturojnë në ajer, e i bin dajrës, e rotullohen, thotë Sheikh Albani, Sheikh Albani, kush jeti mërë, ti duhet të lajsh gojen, 7 herë me ujë, e 1 herë me dhe, kur të përmen Sheikh Albanin. Sheikh Albanin e njef gjithë bota islame, më thuj një musliman, ku do që shkon në botën, jo islame dhe islame, takohet me një arab, thot nga jeti, thot Shqipëria, thot Sheikh Albani, gjithë bota islame dhe gjithë bota jo islame i heq kapelen, dhe qohet një thuthuq, një anonim, që kërcen me dajre, e i bjerë dajre se rotullohet, fletë me edukatën më të ullët, dhe edhe akuza dhe përfletë, dhe haron kjo i shkret, se kur njëri u pështin djelin, pështin ma i kthehet në suratin e vetë. E sa materiale kemi ne për këta njërës, që flasim kundër Sheikh Albanit, në emër të islamit tradicional shqiptar, që i bëjnë shirk Allahut në poezit e tyre, i bëjnë shok Allahut në poezit e tyre, kur kërcejnë dhe kur i bindajrës. Shirk i pastër, jo kështu, vallaj mund të ketë dy interpretime, i pastër fare. Na nimoni o zotëri tanë, na nimoni, i drejtohet të vdekurve.
Subhanallah. Çudira, çudira, çudira. E themi ne pastaj pse si qyshtek. Po si të kesh individ të till në mesin e ummetit Muhamedit alayhi salatu selam, normalisht që do të rënohen dhe do të vështirësohen punët. Gjen botën jo besimtare Neron, një dietar të Islamit, dhe çohen njerëzit brenda muslimanëve prej këtyre prototipëve. Të flasim kundër këtij dietari që bota islame dhe jo islame janë një vlerat në shkencën e hadithit. Prandaj dhe pejgamberi sa ose më tha fitenun ka këta i lejlil mudlim. Sprova njëra mas tjetërës duhet me qenë të kujdeshëm. Duhet me qëndru në atë që kemi njofë deri më sot. Libri i Zotit, suneti i pejgamberit alayhi salatu selam, në rrugën dhe në dritën e asaj që na e kanë sjellë të parët tan, në atë që na e kanë sjellë hoxhallarët dhe u bën afërsisht 30 vjet, pra po flasim për mbasërinë e komunizmit. E këtej, dhe sa herë që dëgjoni diçka të re, vëllezër dhe motra amanet e keni, pasha Allahun. Sa herë që dëgjoni diçka të re që nuk e keni mëgjuar deri më sot, pyetni. Mos përtypni çdo gjë që ju vjen, çdo gjë që servohet. Unë nuk thash mos e besoni, po pyesni, është diçka që s'e ke ngjuar në herë? Pyet o burri dheu. Ora thot thua është njëri që kërce. Kur i bjer dajrës kur përmen Allahun, tunet, a e ka bëu këtë punë pejgamberi sa pyet hoxhën o burr? Nimë minimalisht hoxha që keni përpara ka 30 vjet që punon ndavet. Qysh 95-un të përkthyn në për kampingje anej këne gjithanej. Pyet o burri dheu. Këta njërë që i bin dajrës e kërcen, ata morin fenë për i tyne, ata e përhoxha përgjigjen. E ke patin e i hoxhën të atë që ke morë fenë për i ti për 30 vjetësh, me kërcujnë me i ratë dajrës, jo, maro historia. Maro historia. Pasha Allahun, që nuk ka zot tjetër vështi, unë habitem, habitem dhe quditem. Si ka mundësi që ka njërë që bin viktim, pse? Sepse këta në një moment saktuar thonë islami tradicional. Islami shqiptar, islami hoxhallarëve të vjetër. Po pse më ne çfarë islami kemi ne? Islam amerikan apo islam francez? Islami është islam, është zotni, është shok. Islami nuk ka ngjyra. Islami është islami i Allahut. Pastaj muslimani mund të jetë shqiptar, mund të jetë amerikan, mund të jetë japonez, mund të jetë gjerman, mund të jetë francez, mund të jetë japonez. Çfarë lidhje ka pastaj se si është muslimani? Amo islami është i Allahut, maro historia. Pa ne dhe nuk duhet ndikohemi nga këta njerëz dhe mundësisht, nëse i hasni në për komente, në për gjera, futi blok edhe i report edhe maro historia. Mos të dalin më në jetën tate të rrjeteve sociale, sepse vetëm e ndynë, vetëm se e bëjnë pisë, vetëm se i japin erë. Duhet rrujnë vetët tona, duhet rrujnë fëmijët tonë, duhet rrujnë familje tona, sepse kështu kërpurdhash do të dalin herë mas here. Kërpurdha mas shiut. Po jo çdo kërpurdh që del hahet, ka kërpurdha helmuese. Dhe këta kërpurdha që mohojnë sunetin apo godasin Buhariun, si tha, Buhariu është idhulli i muslimanëve. Po pra ka ardhur me na e thyë idhullin. Mashallah, shiqyçi na erdhi me zonjë, me na e thyë idhullin. Mas 13 shekujsh. A i thuthu që tjetër thot Albani, Albani, Albani. Pra ndaj është dhe kërpur që del haet se ka kërpur dhe helmuese. Duhet jemi të kujdeshëm, duhet jemi të kujdeshëm dhe mos ndikohemi nga fjalet e bukura apo fjalet emocionale apo artikulimet e bukura, sepse pejgamberi sa se më tha, ruhuni nga çdo hipokrit që flet bukur, të fikin derën, këta që flasin bukur nga njëherë, të fikin dhe erën. Për këta arsye tha pejgamberi sa sem, inë në minel bejani, lesihra, retorika, mënyra e bukur e të folurit, nga njëherë si magjia, të merë me vete. I ke parë njërëzit ti si kanë përfundu nga i grup, një grup tjetër, fjalët e bukra, fjalët e emocionale, e shef tjetërin tekfirist, e shef tjetërin harkist, e shef tjetërin dajregjist,
Ka ishte më nga dolën, e po fjalët e bukura, gjaku profetit në trupin tim e kështu muhabetesh, edhe i njëranti, i padituri, e hap gojën kështu gati sa si futet plumi në gojë, edhe e shef të i radarës nesër pas nesër.